koha për një tjetër episod të Ketri Thonë të Dashur dhe të Kujdesshëm. Kujdes, Ketri i Friksuar ju sugjeroj që të gjithë të lani duart me sapun antibakterial për para se të shikoni këtë video. Të qëndrosh pa mikrobe. Përdorni dezinfektantin e duarve. Vishni dorashka prej gome. Qëndroni në një vend të sigurt. Pra ju sugjeroj që të qëndroni në shtëpi. Ma ndihni në serinë e ardhshme të Ketrit të Friksuar.